Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dha 350.000 euro për partitë politike që përfaqësohen në kuvendin e Kosovës. Mjetet janë për muajin shkurt për financimin e aktiviteteve të partive dhe mbështetjen e punës të secilit deputet. Kjo shumë u jepet partive varësisht nga numri i deputetëve në kuvend. Këto shuma janë të njëjta, pra çdo muaj kanë qenë të njëjta dhe nuk ka asnjë ndryshim për të gjitha partitë parlamentare. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga radhët e LDK-s, Sami Hamiti, kërkoj që alokimi i këtyre mjeteve të bëhet sa më parë, pasi partitë politike duhet t'i kryen obligimet ndaj panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për certifikim. Në ju kështë shalut që të bëhet procedimi i shpejti këtyre mjeteve, sepse janë disa subjekte që duhet t'i kryen obligimet ndaj PZAP-s për certifikim. Vetëm të procedohen sa më shpejtë. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, tha se votuesit në zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale në komunën e Podujevës mund të votojnë me dokumente valide të Republikës Kosovës. Edhe në zgjedhjet e fundit, zgjedhjet parlamentare, pra KQZ-ja ka lëshuar një udhëzim për të gjitha komisionet komunale dhe për këshillat e vendvotimeve që në ditën e zgjedhjeve identifikimi i votuesve, pra i qytetarëve me të drejtë të votë, do të bëhet ashtu si që është në vijim, pra në bazë të dokumenteve valide të Republikës së Kosovës, e të cilat janë letër njoftimi, pasaporta, dokumenti i vlefshëm jotimit dhe leja e vozitjes e vlefshme të Kosovës. Në këtë mbledhje, kryeshefi ekzekutivi sekretariatit të KQZ-s Yll Buleshkaj njoftoi se deri më tani nuk kanë pranuar asnjë aplikim të kandidatëve për të parin e Podujevës. Ende nuk kanë pranuar asnjë aplikim për kandidat për kryetarin të punës të Podujevës, por afati është edhe me datën 17 adhëtanën, ndoshta gjithë kanë vendosur që kandidaturat i dërgojnë për ditën e pavarësisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këtë mbledhje votoi edhe emrat e antarëve të Komisionit Komunal Zgjedhor të Podujevës: Jakub Gashi nga LDK-ja, Hakif Mehmeti nga PDK-ja, Arber Sfishta nga Lëvizja Vetëvendosje, Gafur Shabani nga Nisma Socialdemokrate dhe Gani Aslani nga AK-ja.